Në planin paraprak të shpërndarjes së vaksinave COVAX në vendin ton do të sjell 141.600 doza të AstraZeneca-s. Shqipëria ka paguar 3.9 milion euro për të siguruar në total 1.120.000 doza nëpërmjet kësaj skeme. Nga ana tjetër për Kosovën, e cila ende nuk ka filluar vaksinimin, planifikohet të jepë 100.800 doza. Mes kritikave të shumta për vonesat dhe pabarazit në shpërndarjen e vaksinave, COVAX dhe Gavi sot paraqiten planin për vendet me të ardhurat të ulta dhe të mesme. Në këtë plan paraprak, parashikohet shpërndarja 1.2 milion dozave të AstraZeneca dhe Pfizer. 190 vende që janë bashkuar COVAX prillin e kaluar, synon një qasje të barabart në shpërndarjen e vaksinave për të gjitha vendet. Drejtori i përgjithshëm i Gavi, javën e kaluar, tha se COVAX synon të jepte 2.3 miliard doza deri në fund të vitit, përfshirë 1.8 miliard në vendet me të ardhura më të ulta, pa ndonjë kosto ekstra për qeveritë e tyre.